Mbrëmja të gjithëve. Edhe kënaqësi që jam në Kosovë. Kisha dëgjuar shumë gjëra për TEDxin, po nuk e dija që kaq i ftohtë. Edhe sigurisht ju çuditeni që unë kërkova një ndryshim rregulli, edhe më vund një foltore. Më mi kisha kërku i banania, bre. Nese. Jo, kërkova foltoren për shkak se ky është mjet pune për mua. Është njësoj si violinisti të vinte pa violin. Duhet flas dy gjëra sot. Në fakt, për arsye që jam thirrur. Besoj që janë dy gjëra që shënojnë jetën e shumë kujt për nesh që jetojmë në këtë zonë të botës. Këto dy gjëra për mendimin tim janë përfytyrimi i lirisë apo përfytyrimi i të ardhmes dhe pesimizmi apo pamundësia për ta përfytyruar të ardhmen. Ne jemi shqiptarë të gjithë dhe jetojmë në Kosovë dhe në Shqipëri. Të dy vendet tona ka shumë gjëra të ngjashme, edhe sigurisht kanë shumë ndryshime. Në qoftë se do më duhet të krahasoja Kosovën me Shqipërinë, do thosha se ato ngjajnë, apo më saktë ndryshojnë, si dy pika uji, edhe ngjajnë si dy pika loti. Edhe unë do thosha që ato vuajnë njësoj, apo vuajnë ndryshe, po qanë një lloj. Ky duket si krahasim poetik, po në fakt është krahasim politik dhe do përpiqem ta shpjegoj shumë shkurt, megjithëse nuk është kjo tema e asaj që do flas. Kosova dhe Shqipëria kanë vuru të dyja nga mungesa e lirisë. Kosovës i është mohuar liria nga të huajt, Shqipërisë është mohuar liria kryesisht nga shqiptarët, të paktën sidomos gjatë shekullit të kaluar. Çështja sot, në çfarë raporti kemi ne shqiptarët me lirinë? U mendoj shumë për këtë gjë, edhe pamundësia jonë, për që një shoqëri e lirë, më mundon shpesh, çka shënjon edhe ngjashmërinë tonë më të madhe si shqiptarë të Shqipërisë apo të Kosovës. Ne nuk kemi të ngjashëm vetëm si racë, nuk kemi të ngjashëm vetëm si gjak, nuk kemi të ngjashëm vetëm si gjuhë, nuk kemi të ngjashëm vetëm si kulturë. Ne jemi të ngjashëm si modele. Çdo thotë kjo. Që ne sillemi një lloj me lirinë dhe cënojmë lirinë me të njëjtat mjete. Te raporti ynë me lirinë unë gjej shpesh arsyet sepse sot nuk kemi mirëqenien e duhur, pse s'kemi demokraci funksionare, pse s'kemi elitat pavarura, pse s'jemi në një hap me popujt e tjerë të Evropës. Shqiptarët si në Kosovë, si në Shqipëri, mund të qërtohen, se nuk kanë ndirur të ngrenë krye, shpesh. Sa do që unë besoj që nuk e kam bërë këtë me këmbëngulje, sa herë që është dashur atyre. Por ajo për cilën shqiptarët mund të qërtohen në përgjithësi, është se nuk kanë ndirur të ngrenë krye si pas meje në mënyrë dobishme. Shqiptarët kanë ngritur krye kundër pushtuesve, kanë ngritur krye kundër regjimeve të dhunës. Po jo gjithmonë, për fat keq, kanë ngritur krye kundër padrejtësisë dhe pabarazisë. Në këtë kuptim, jam i bindur që armiku më i madh i lirisë sonë sot jemi ne vetë. Ne jemi armiku më i madh i lirisë sonë. Liria jonë sot për fat mirë nuk kërcënohet nga tuajt. Çka përbën ndryshimin më të madh që ka sot Shqipëria dhe Kosova në histori. Sepse për herë të parë historia na ka dhënë mundësi të zgjedhim. Në pyetja është çfarë po zgjedhim sot? U mendoj se dukshëm dhe pa hezitim. Ne po zgjedhim pa barazin mbi lirinë. Aftësia jonë për të konformuar, për të marrë formën e enës, ku kemi rënë, po kthehet në një zakon. Ai që ka qenë dikur një problem, tani po kthehet në një tipar. Ne në fakt kemi inteligjencën si popull për ta njohur të keqen, për ta njohur të dëmshmen apo të papranueshmen, po jo gjithmonë kemi guximin për ta rrezuar atë. Në një kuptim pra jemi viktima të frikës sonë. Dhe frika nga liria është tipari që po dominon kohën kur jetojmë. Unë nuk mund të them sot se popujt e tjerë nuk kanë frikë. Kanë frikë sigurisht edhe europianët. Në kuptimin e frikës ndaj shtetit që të kufizon të drejtat. Apo ndaj medjave që formatojnë pikpamjet tona në përgjithësi. Apo ndaj bankave që kërcënojnë ekonominë tonë vazhdimisht. Apo ndaj monopoleve që gëlltisin pasuritë tona. Apo ndaj besimeve që shtrydhin dyshimet tona. Apo ndaj teknologjisë që ha përdit nga pak inteligjencën tonë natyrale. E sigurisht që edhe evropianët i kanë këto frikra, ashtu si ne. E ndoshta
Kanë më shumë frikë europianët sot se çka kishin para 50 vjetësh apo para 20 vjetësh. Po çfarë është frika e popujve? Unë besoj që frika që kanë popujt është njësoj si frika që ka njeriu. Është frikë nga e nesërmja, frikë nga e ardhmja, frikë nga e panjohura. Në çdo njeri ka dilemë në vetë, si që kanë dhe popujt. Dhe kjo frikë për të kërkuar pak më shumë, mund përkryfizohet me një pyetje. Nëse guxoj pak më shumë, nëse rebelohem pak më shumë, nëse protestoj, nëse kërkoj një ndryshim, a do jetë ndryshimi që do vi, më i mirë se kjo që kam sot? Me fakt fjalë, a do jetë nesër më mirë se sot? Në sigurisht që frika është nëna të gjitha pyetjeve, në të gjitha dilemave. Ja sa pyetje për shkakun do kishte një njeri, i cili mendon, dhe normal që mendon, para se të kërkojë një ndryshim. Çfarë sakrifice? E çfarë çmimi duhet të paguaj? A ja vlen kjo sakrificë fundit? A do humb më shumë nga ajo që kam? Duke kërkuar diçka që s'kam. A do jetë reagimi i gjendjes si duhet ndryshoj i till, sa mund të shkaktojë mua një kosto apo një çmim apo një eliminim në disa raste? A mendojnë të tjerët si unë? A do më trathtojnë tjerët? A do më lënë vetëm tentativën time? Po si kur të arri, ato që duhet ndryshoj? Në fund që të ndryshoj kjo gjë? Po si kur asgjë mos ndryshoj, edhe mbasi të ndryshoj? Këto pyetje dhe shumë tjera janë pyetje që na torturojnë bashkarisht, kur mendojnë për nesër. E nuk jam cinik si kur thosha që njerëzit që si kanë këto pyetje, janë njerëzit më të lumtur mes nesh. Edhe patjetër edhe këtu mund të ketë njerëz që nuk i torturon asnjë pyetje. Po çështja është se në Kosovë dhe në Shqipëri ka shumë, edhe më shumë shqiptar që nuk duan fare t'ia bëjnë vetes këto pyetje. Ata në fakt nuk janë të lumtur. Dhe janë shumica për nesh. Nëse ata kanë një dyshim, ky dyshim është i tillë. Nuk ka vlen ndryshosh asgjë. Sepse ndryshimi do jetë më i dëmshëm se mos ndryshimi. Dhe kjo është ajo që thash në fillim. Popujt i torturon për fytyrimin e ardhmes dhe i nështron dyshimin tek ardhmja, që me fjalë tjera quhet pesimizëm, quhet pesimizëm. Çfarë është për fytyrimin e lirisë? U mendoj se për fytyrimi, pra imagjinata e ardhmes, është arma e vetme, edhe vetme që ka pasur njeriu në historinë e vet. Në njeriu e ka çuar përpara vetëm një gjë, imagjinata e tij, pra mundësia për të imagjinuar atë që vjen nesër. Do e bëja të gjithë një kërkesë. Mi se di që shumë ftohtë, po do të ndoroni. Imagjinoni një shoqëri më të mirë, edhe shumë më të lirë se kjo që kemi sot. Një shoqëri njerëzish barabartë, në cilën shteti nuk pengon, por të ndihmon. Një shoqëri që zgjedh vetë shteti që do. Një shoqëri që ka çdo ditë mundësi përmes teknologjisë për të kontrolluar apo për të ndëshkuar shtetin e vet. Një shoqëri që nuk është treg. Dhe prandaj garanton më shumë barazi, më shumë cilësi, më shumë drejtësi, më shumë mundësi, më shumë hapësirë, më shumë punë, më shumë solidaritet për gjithë ata që si kanë këto mundësi. Ka njerëz sot në botë që shkojnë shumë larg, edhe shumë më larg se unë, nuk kam kaq guximshëm. Ata besojnë te një shoqëri e cila ka çdo ditë mundësi të zgjidhë apo të shkarkojë çdo segment shtetit vet. Pa ndihmën e partive. Këta njerëz, ta besojnë se mund të kemi demokraci direkte, për cilën ndoshta akoma s'kemi filluar të mendojmë. Demokraci direkte në cilën qytetarët mund të zgjidhin vet gjykatësin, mund të zgjidhin vet policin, mund të zgjidhin vet mësuesin, mund të zgjidhin vet inxhinierin, mund të zgjidhin arkitektin e qytetit vet, mund të zgjidhin infermierin. Dhe sigurisht mund të shkarkojnë gjithë ta. Kjo është një shoqëri ku qytetarët janë qeveria e tyre çdo ditë dhe çdo çast. A kemi ne të drejtë ta imagjinojmë të rend? Se ky është një rend tjetër që s'e kemi sot. A kemi drejtë ta imagjinojmë? Po sigurisht që kemi. Madje shumë sepse nuk e njohim fare. A kemi drejtë të jemi pesimist, duke besuar se ky rend nuk do arrihet kurrë? Në këtë rast do thosha që jemi pesimistë arsyeshëm, sepse mbase ky rend
nuk duhet të ekzistojë fare. Dhe frika që kemi ne sot për atë është pengesa e tij e domosdoshme. A do kishin drejt njerëzit para 500 vjetësh? Të friksoheshin nga bomba atomike. Po, pra ata se imagjinoni dot. Megjithse ajo shërben njerëzimit shumë keq se një shpatë që përdorin atko. A kishin njerëzit frikë? Edhe kishin arsyet, kishin frikë nga kamikaz para 200 vjetësh. Sigurisht ko, po. Megjithse se imagjinoni dot se s'kishte kamikaz para 200 vjetësh. Kishte shkencëtarë që shkonin tufa drush. Edhe digjeshin për të vërtetën. Po kush e dëmton më shumë botën, një kamikaz në një tren sot apo një tur tufë drush para 200 vjetësh? Kamikazi sot më shumë. A kishin frikë, do të kishin frikë njerëzit nga celulari para 100 vjetësh? Sigurisht, po ata që nuk patën frikë, edhe nuk patën frikë, sepse imagjinuan dhe prandaj e krijuan celularin. Me një të kthehemi për një sekondë rendin ton imagjinar. Çfarë rendi do ishte ky që përshkrova? A kemi ne mundësi ta përballojmë gjithë të liri? A mund ta meritojmë ne gjithë të liri? U mendoj që ky do ishte një rend i çmendur, por pa dyshim, një rend shumë I lirë nga ky që kemi. Po pa vrapuar drejt ardhmes, unë besoj se ka akoma mundësi. Tecim drejt saj. Në çfarë mënyrë? Absolutisht vetëm në një mënyrë. Përmes barazisë. Barazia dhe vetëm barazia është ideali më I madh I njerëzit. Edhe vetë Zoti, edhe Zoti, që është pengesa më e madhe e barazisë, për shkak se megjithëse predikon barazinë mes njerëzve, nuk e pranon barazinë vetëm me njerëzit. Megjithatë, barazia përmes frikës është arsyeja e ekzistencës së Zotit. Zoti ka lindur për të na thënë se duhet jemi të barabartë. Por ai nuk na ka treguar rrugën se si të jemi të barabartë. Kjo sipas meje, sepse Zoti nuk ka imagjinat. Zoti parashikon përmes frikës, po nuk imagjinon përmes shpresës. Ai nuk mendon për të ardhmen. Ai mendon vetëm për të sotmen. Ai kërkon që njerëzit të jenë të drejtë sa janë gjallë, në mënyrë që kur të vdesin, të jenë të barabartë. Prandaj Zoti nuk na shërben dot, për fat të keq. Edhe ai na ka trashëguar, siç edhe ne kemi trashëguar. Po nëse rrugët drejt barazisë kanë shterur, atëherë si arrihet barazia? Si arrihet barazia? Kush do ishte mënyra për të afruar barazin, për të afruar barazisë? Në kushtet kur bota në fakt sot përshkon çdo ditë e më shpejt dhe në mënyrë të organizuar drejt pa barazisë. Me që organizatorën kanë ftuar, dhe nuk do zgjatem shumë, të shpjegoj disa ato gjëra për përpiqem, ata më kanë kërkuar të shpjegoj çfarë do thot personalisht, ndryshosh kajen e gjërave, se kjo është tema e TEDxit apo. Po ilustroj këtë shumë shkurt me rastin tim. Unë sot bëj dy punë. Jam politikan, siç mjojnë shumica, edhe jam shkrimtar, siç kam qef ta njohë veten time. Si politikan, unë dua të ndryshoj të ardhmen. Si shkrimtar e di që kjo është shumë, shumë e vështirë. Si politikan përpiqem të jem optimist. Edhe e them. Si shkrimtar e kuptoj se pesimizmi që na ka kapur si shoqëri, në ditët tona, është një smundje kronike dhe këto e shkruaj. Si politikan besoj se shoqëria ka mundësi të guxojë më shumë. Si shkrimtar përpiqem të kuptoj se pse shoqëria e ka kaq të pamundur të ndryshojë. Si politikan mendoj se gjërat që janë bërë keq mund bëhen shumë më mirë. Si shkrimtar jam I bindur se ato që janë bërë keq do vazhdojnë të bëhen edhe më keq. Si politikan mundohem gjallë shpresë se ne shqiptarë kemi fuqi dhe kemi inteligjencë për të ndryshuar fatin tonë. Si shkrimtar e di që jemi pengi historisë që thotë se liria nuk është ende një tipar, po në fakt është më shumë një shprehje. Si politikan dyshoj se bota mund të jetë e barabartë. Si shkrimtar mund të përshkruaj një botë barabartë e cila sot nuk funksionon. Edhe se njohim. Si politikan pra përpiqem të jem realist. Si shkrimtar përpiqem mos jem shumë pesimist. U çështja është masi u thash gjithë këto. Pengi çfarë gjë jam unë vet?
besoj se me kalimin e viteve e kam gjetur. Jam peng I pamundësisë. Si në përpishem të asheroj për mes përfytyrimi për dardhme. Edhe ardhmeja është ilaci dopsive të mija. E ardhmeja është ilaci dopsive të uaja. Gjithë dopsit që kemi, apo që kam, apo që kemi së shëgjëri, mund të shërojmë vetëm në të ardhmen. E ky paradoks, edhe mua më ka detyruar të jem dy njerëz. Në I kuptim, unë jam paqe me veten time, sepse me ishte nuk jam gjithmonë në paqe. Ato që njëri se bëndot, e kompenson tjetri. Ku njëri punon, tjetri shikon. Ku njëri flet, tjetri ndërron. Ku njëri gabon, tjetri ndëshkon. Ku njëri humb, tjetri shpreson. Dhe ku njëri fiton, tjetri beson. Ky paradoksi, sa po përshkrova, nuk është personal, nuk është paradoksi im. Besoj se cili për nesh, se cili për jush, lëviz mes pamundësis për dryshuar të sotmen dhe mundësis për të imaginuar të nesërmen. Në ky është thelbi I qenjes sonë. Ne mendojmë sot për të jetuar nesër, ne dyshojmë sot për të siguruar nesër, ne përpiqemi sot për të fituar nesër, ne duhet guxojmë sot për të ndryshuar nesër. Dhe për ta mbyllur me veten time, duhet të kthej përgjigje dilemës që parashtrova. Kur kam patur mundësi ta ndryshoj kajen? Vetëm ditën që kuptova se kam fuqi për të imagjinuar. Prandaj u them gjithve sot që vetëm mundësi për ndryshuar kajen është të imagjinoni të nesërmen. Kushdo që fiton aftësinë për të imagjinuar apo për të ndërruar, i bën shoqërisë son shërbimin më të madh që mund të bëj. Se duke ndërruar, çka ke bër? Ke eliminuar një pesimist. Edhe kjo është ajo që unë bëj për ditë. Përpiqem të jem çdo ditë një pesimist më pak. Përfshi dhe sot. Ju falenderoj shumë. E këtë mund ta merrni apo jo?